Doktori tha që ka disa shkaqe. Shkaqet janë nga më të ndryshme, sigurisht që ndikojnë ato. Ti je nënë e katër fëmijëve. Ka dashur zoti që të jem nënë e katër fëmijëve, tri vajzave dhe një djali. Dhe sigurisht që bashkangjitem me mendimin e doktorit që ka shumë shkaqe, edhe plotësisht edhe u jap të drejtë domethënë ato që bëjnë këtë lloj zgjedhje, por tek e fundit është zgjedhje ose më saktë çështje prioritetesh. Nëse mendoj një femër ta ketë prioritet, sigurisht pasi ka zgjedhur ato që tha ti ndërtuesin e familjes, pra edhe të dëshiron të zgjeroj pemën e familjes, se kjo është shumë e rëndësishme të gjesh partnerin e duhur që ti do të mbështesë në këtë lloj rrugtimi. Nuk është një rrugtim i lehtë, është një rrugtim që të pret i vështirë, plot sfida, krahas edhe shumë koloreve që ti jep ky lloj rrugtimi, domethënë jetës tënde. Por mbi gjitha njeriu gjithmonë kur prihet të niset në një rrugtim e bën një farë raport, një farë balance. Çfarë të mirash, avantazhe apo disavantazhe do të kemë? Jo, çfarë të thon ty kur të shohim shumë e katër fëmijë? Tani kjo tema mua më ka gjetë kështu, domethënë shumë e gjej veten këtu sepse shpeshherë kam dashur t'u kthehem se më shikojnë si ndoshta jo të dal mode apo ua, të tuti këti këto, të të katër, si kur unë kam marrë kopshin edhe i kam radhitur atje. Se rrugë të Tiranës janë naj që me kalu asë një me karotë edhe i radhisë unë si zokë shu për para. Si rosak, nga brava. Po, edhe unë qëndrej në fund të shikoj. Edhe më sonë të shumë kalimtar, ose kur vete në markete këshu, më falë zonë të tuti janë këto, jo të mitë janë, se nuk kanë. Po, në shikojnë totalisht me habi, si një fenomen tashmë. Edhe unë kam dashur ta marrë në sensin pozitiv të lojgjoj, edhe pse jo të japë një mesaj shoqërisë dhe gjithë tjeve që më shikojnë ma bichë, se jeta është shumë më e bukur kur ke brënda vetës 4. Dhurata më e bukur që mund t'i bësh bashkëshortit është të zgjerosh familjen. Dhurata më e bukur që mund t'i bësh bashkëshortit. Teuta Borova është gjithashtu me ne si e apasionuar mbas udhëtimeve, jetës së lirë. Dhe më lejo ta mbaroj pak. Po, dhurata më e bukur. Dhe dhurata më e bukur që mund t'i bësh fëmijëve të tu është të japësh, është drita më minimale që ato kanë. Motër dhe vëlla. Unë në këtë mënyrë kam pak kështu i qasem se se kam pas kur plan të bëj 4, ashtu siç nuk e diet mund të bëj edhe 6 apo mund të bësh edhe më shumë. Janë dhuratat Zotit ato dhe ne çfarë vjen prej Zotit i mirëpresim me shumë dashuri. Kështu që është egoizëm shumë i madh që mund të tregoj sipas mendimit tim qasjesimi një femër që të zgjedh shumë çështje të tjera, puna, tjetra, tjetra. Po, është drejta minimale një fëmije. Është zgjedhje e saj, është zgjedhje e saj, unë respektoj totalisht zgjedhjen e saj. Mirë, që ta bëjmë edhe. Do të këshillojë të utës që të shikonte pak nga zgjedhjet e mia që do të mbushej jeta shumë e bukur do bëj. Shumë bukur e kam.